Kryeministri Rama ishte sot në Rrëshen ku krahas pjesëmarrjes në disa veprimtari të organizuara me rastin e 70 vjetorit të qlirimit të Mirditës, u njoh dhe me një sër investimesh të realizuara në infrastrukturën e qytetit. Investimet në rrugë, trotuare, rekonstruksionin e fasadave, në rrjetin e ndriçimit publik, sipërfaqet e gjelbëruara e të tjerë. Kryeministri ka cilësuar si fillimin e rilindjes së këtij qyteti. Ne jemi këtu për të nderuar kujtimin e të gjithë atyre që vunë jetën në themelet e lirisë së kësaj zone, por edhe për të përcjell në gjithë të zonë mesazhin e një rilindje që ka nisur përmes një sër projektesh që tani më janë përfunduar apo janë rrugës dhe projektesh tjera që kemi diskutuar sot me kryetarin e bashkisë që do të vijojnë në funksion të transformimit në radh par të infrastrukturës shkollore, duke vendosur si pikë referimi gjimnazin e Rrëshenit dhe pastaj për të shtrirë më tutje, por edhe të jetës kulturore dhe sportive të trive, ka shumë hapësira dhe ka një sër asetesh të dala jashtë përdorimit, por që janë asete të shtetit që duhet dhe do të vijë në dispozicion të aktivitetit sportiv, të aktivitetit kulturor, të aktivitetit social të motrinjve. Në vijim të vizitës në qytetin e Rrëshenit, kryeministri është njohur dhe me kushtet komode të qendrës profesionale Shën Jozefi Puntor, ku shoqëroi dhe nga ministrat Nikola e Veliej. Gjatë kësaj ndalese, krahas vlerësimit për kushtet komode që bëri Zoti Rama, ministri Veliej shprehu mbështetjen për këtë qendër, të cilën e konsideroi si një oazë ekselence, jo vetëm për veriun e Shqipërisë. Vizita e kryeministrit Rama në Mirdit u mbyll me vizitën në një nga kantinat e njohura shqiptare të verës dhe inspektimin e punimeve në shkollën e Rubikut.